des Spirits schenkt. Amen. O Spirit Saint, des Grit Mine, et per il Ciel et der Mine, rese tua plot medrit, e a wat per nevoitar, e a tin lantibuiar, e a ti cemendiet schnrit, tingustit sangus limbien, tinder zemra simigvien, lovo nieter ista sforzat, munden diersti e pushim, vape lufti e freskim, lotet iter zemrat ngushlon, Drit hynore plot shenteri, ne shndrit mendjet ndashuri, dize flakën ty shpresan, kus jeti gjithka dështan, natyrt njërë jo gjësën rën, që tjetë shente si ti dën, njollat i gjithan nga të pastra, shpirtra tan hire të rigo, varë të mëkatit në i shëro, qka është brisht kanë shëmlako, qka është ftoht me flakre tho, Qka është shtrëmbër ëmbël drejto, Na jep neve që në ty besojmë, Na jep neve që në ty shpresojmë, Shtatë dënë ti që aqë dëshirojmë, Mundin tonë ti na e shpërblet, Më katë të vdesim ti mos në lërë, Bëj me ty në më shingëzojmë, Amen, Aleluja. Besoj në hyjë, Atin e gjithë pushtetëshëm, Kryosin e qëllit e të tokës, E në Jezu Krishtin, Mirin e ti, një të vetëmin Zotin ton, i cilu zo për virty të shpirtit shenjt, u linë prej Virgjërës Mari, pësoj mundimet nën Poncin Pilat, u vunë në kryq, vdeqë o varas, zbriti në ferë, të tretën ditë unë gjallë së vdekuri, unë gjitë në qilë, rrinë të djathë të hytë, atit të gjithë pushtetëshëm, Andej të të vije për të gjikuar të gjallë dhe të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shëqërin e shenjtërve, faljën e mëkateve, në gjallën e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Atë yn që je në qjellë, ku shenjtëroft e emrit, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qjela shtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bjem në të ndim, por në liron nga i keqi, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës e bekuar të nështoj fejnë, të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusin. Shenjtja Marina na e hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës e bekuar të na forcoj shpresën, të falemi Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusin. Shenjtja Marina na e hytë, Lëto për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës e bekuar të na përsos dashuri, të falemi Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusit. Shenjtja Marina na e hytë, lëto për ne më katarët, Tashën e fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë jetës. Shof lavdëruar dhe nderuar, Zoja e bekuar, nëna e hyjt. E zënë pa mëkat të rrjellshëm. O Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne, dërgo apostujt të shenjtë në kishën tënde, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Silencio.
të gëzimit të mendojmë Zojën e bekuar që qe përshëndetur për Engjëllit Gabriel. Engjëlli hyri tek ajo dhe i tha, të falem o hir plot, mos ki friko Mari, sepse ke gjetur hir para hyjt. Ja do të mbetesh të zën e do të nxjerrësh në dritë një djalë e ngjitja emrin Jezus. Atëherë Maria tha, unë jam shërbëtorja e Zotit, më ndodhë të si që the ti. Il saluto dell'angelo, hir prot. Pensate che il saluto è stato questo, piena di Dio, piena di luce. Përshëndetja e angelit që thot hir plot, mendon një çfarë përshëndetje ti ban Zojës, plot me dritë, plot me Zotin. Piena di bellezza. Plot me bukuri. E quindi la chiamata, non l'ha chiamato Maria, l'ha chiamata hir plot. Nuk e ka thirr Mari, por e ka thirr hir plot. Hir plot. E quindi l'angelo sapeva quello che diceva. Angeli e ka ditë atë që thoshte. Maria era così. Maria ishte kështu. Senza nessuna macchia di peccato. Pas një njollë mëkati. E con una adesione a Dio totale. E me një përputhje të plotë me planin e Zotit. E in lei non c'è stato mai no alla volontà di Dio. Në të nuk ka qenë kur një jo ndaj vullnetit të Zotit. E non c'è stato mai un sì al peccato. E nuk ka qenë kur një po ndaj mëkatit. Per questo l'angelo ha detto bene, hir plote. Për këtë, angeli ka thënë mirë, hir plote. E Maria, allora, noi non siamo pieni di grazia, però possiamo dire le stesse parole di Maria. Io sono la serva del Signore. Ne nuk jemi plot me hire, por të paktën mund të themi të njëjtin fjalë që ka thënë Maria. Unë jam shërbëtoria e Zotit. E della cosa che certamente desidera Dio da noi. E sigurisht këtë Zoti e dëshiron prej nesh. E per poter fare la sua volontà, anche dobbiamo ascoltare il cuore e leggere la sua parola. E që të mëmbajmë vullnetin e ti, duhet të dëgjojmë e të lexojmë fjalën e ti. Come faceva Maria. Si që bënte Maria. Ati yn që i në qil, u shëndërof të emri, artë mbretëria jote, u bëf vullnisa jote, si në qil ashtu në tokë. Nuk në tonë të përdiqme, na jetë sot, na i falë fajet tona, si i falim ne i fajtore tanë, e mos në lërë të bjëm në të ndimë, por në liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënë, Jezusi. Shëntja Marina, na e hytë, lutë për ne më katarët, tashun e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënë, Jezusi. Shëntja Marina, na e hytë, lutë për ne më katarët, tashun e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina, na e hytë, lutë për ne më katarët, tashun e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina, na e hytë, lutë për ne mëkatarët, tashun e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina, na e hytë, lutë për ne mëkatarët, tashun e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina, na e hytë, lutë për ne mëkatarët, tashun e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë,
dei vecuar fruti barco tandieso si. Svetia Marina, naevit, luto corneme catart, tashame filtro de che sona. Te falemi Marie, hire plote, zotime ty, e becuar iembit e gjitha gra, dhe i bekuar fryti barku të ndjesësi. Shekja Marina, naevit, lutu për ne me katarë, të shënë në fillë të ndekjes tonë, amen. Të falimi, Mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjesësi. Shekja Marina, naevit, lutu për ne me katarë, Pashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marina, na e vit, lutë për ne mëkatarët, pashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qënë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës, amen. Qof lavdëruar, enderuar, zoja i bekuar, nëna e hyjt, e zënë për mëkat të rrishë shumë. O Jezusim, ne i falë mëkatet tona, në shpëto prej flakës së ferit, dhe qëj në qjellë të gjithë shpirtat, por si do mos ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Dërgo, Zot, posti të shenjtë në kishën tënde, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Që shkon të takohet me shenjtën Elizabeth. Je më e bekuar se të gjitha gra, dhe i bekuar është fryti i krahërorit tënd. E lumja ti që besove se do të plotësohet çka të që e thënë prej Zotit. Atëherë Maria tha, shpirti im e madhëron Zotin, shpirti im me harek i brohurit hyj, shërbuesit tim. Mi manca una parola molto importante. Tu fatti mungon një fjalë shumë e rëndësishme. Elisabeta, pieno di spirito santo, ha detto a Maria. Elisabeta, plot me shpirtin shenjt, ka thënë Maris. Che merito io che la madre del mio Dio venga a me. Çfarë meritojon që nëna e Zotit të vijë tek unë? I protestanti sono in grande errore col dire che Maria è una creatura qualunque non ha nessuna diciamo peso sulla salvezza dell'umanità. Protestant janë në gabim të madh që mendojnë se Zoja Bekume nuk ka një peshë të madhe mbi planin e shpëtimit. E rimprovera noi che la chiamiamo madre di Dio. Na çortojnë neve se e quajmë nëna e Zotit. Non l'ha inventato la Chiesa questa parola. Nuk e ka saju kisha këtë fjalë. L'ha letto nella Bibbia. E ka lezu në Bibel. Nel momento de quanto Maria, in questo capitolo 2, mi sembra di Luca. Nuk e ka saju kisha, por në këtë kapitullin 2 të Lukës. E scritto così. Shkruhet kështu. La madre del mio Signore e venuta me. Nëna e Zotit tim ka ardhur tek unë. Che merito io per avere questo privilegio. Është merit e Zotit që më ka dhënë këtë privilegj. Che merito io, è stato meravigliato di questa sua presenza perché
ha avvertito subito la presenza di Gesù in lei. Është habit për këtë praninë Elisabeta, sepse ka vurë më një herë praninë e Jezusit tek Maria. Naturalmente per rivelazione dello Spirito. Naturalisht për zbulim të Shpirtit Shenjtë. E allora noi dobbiamo sapere cosa rispondere a quelli che ci dicono che noi adoriamo Maria. Atëherë ne duhet të dimë të përgjigjemi atyre që na thojnë se ne adhurojmë Marinë. Noi amiamo Maria. Ne duam Marinë. E per merito suo abbiamo Gesù. E falë saj ne kemi Jezusin. E lei è la madre di Dio, perché è scritto nella Bibbia. Ajo është nëna e hyjt, sepse është shkruar në Bibel. E noi diciamo quello che ha detto Dio in quella parola. E ne themi atë që ka thënë Zoti në atë fjalë. Per questo ci aiuti Signore a crescere nella fede in Lui. Për këtë Zoti na ndihmoft që të rritemi në besim në të. E a godere di questo amore di Dio. E të gëzojmë për këtë dashuri të Zotit. E ha fatto grandi cose in Maria. Që ka bërë gjëra të mëdha në Mari. Por lo vuole fare anche con noi. Por që dënë me e bëma dhe me ne. A thumë më gjeshtë, ashtë. Per questo chiediamo alla Madonna che ci aiuti. Per te ti kërkojmë Zojës që të në ndihmoj. Ad esultare un Dio che vuole fare anche con noi cose grandi. Që të nga zlejmë në Zotin, sepse edhe në bine edhe me bënë gjana të mba. Se një në lashamu fare. Në kjo se nare lejoj me i bënë këta gjana të mba. Këtë mister të dy të drejton dhlejmë Zotin. Ati në tjë dhe një kërgjitë. Ati në tjë në qilë, ushin të femëri, hakë mbër kriero, të obën vëmë e sa jo, të sinë që edhe shtë në tjë. Bukën tonë të përdikshme, na jetë sot, na i falë fajet tona, si falim ne i fajtore ta, e mos në lërë të bjenë në të ndim, por në njëron nga i keqi, amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar është fruti barë për kanë të Jezusi. Shëntja, Mari, në në e hytë, lutë për ne me katartë, tashme fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar është fruti barë për kanë të Jezusi. Shëntja, Mari, në në e hytë, lutë për ne më katartë, tashë me fjellë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar është fruti barë për tanë të Jezusi. Shëntja, Mari, në në e hytë, lutë për ne më katartë, tashë me fjellë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fruti barë për tanë të Jezusi. Shëntja, Mari, në në e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zotë me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fruti barë për tanë të Jezusi. Shëntja, Mari, në në e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar është fruti barë për tanë të Jezusi. Shëntja, Mari, nëna e hyjt, lutë për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fruti barë për tanë të Jezusi. Shëntja, Mari, nëna e hytë, lutë për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fruti barë për tanë të Jezusi. Shëntja, Mari, nëna e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fruti barë për tanë të Jezusi. Shëntja, Mari, nëna e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zoti me ty,
e bequar jemi të gjitha gratë, dhe bequar shtruti barë të këntë Jezusi. Shëtja Marina, në e vi, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Jabdi ati të virit e shpirë të shenë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qofja zëruar dhe ndëruar, zoja bequar në e vi, e zënë pa më katër jilëshëm, o Jezusim, na i falë më kapët tona, na shpëto prej flakës e ferit, veqoj në qjellë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren tënde. Na në Jeruzalemi të ri, lutë për ne, dërgo Zot, apostë të shenjtë në kishën tënde, o promoni krinore, besoj plotësisht në ty. Krishtin që lindë për e gjëreshës Mari në Betlehem. Tashtin dërsa ata po gjendëshin atje, i erdi koha të linë. Ajo lindi djalin e vetë, të pare linduri, e mbështolli në shërgën dhe e vendosi në grajë, sepse në bujtin nuk pati vend për ta. Signore, con questa sua nascita nella povertà, ha voluto essere vicino a tutte le persone povere. È nato povero tra i poveri. Zoti në këtë lindje me varfëri, ka dash me ken afër të varfërve. Ka dash me ken një i varfër mes të varfërve. Chiediamo a Gesù che ci aiuti a vivere nell'essenzialità. Ti kërkojmë Jezusit që të në ndihmoj të jetojmë në me essenziale. Perché molte volte le cose appesantiscono la vita, di lavoro, di pensieri, di preoccupazioni. Sepse shpesh herë gjanat e rëndojnë jetën tonë, puna, shqetësimet e jetës e gjanat të ndryshme. Per avere di più, per avere Per me pas ma shumë, per me pas ma shumë. Che poi non ci servono tutte cose, queste cose in più. E në fund fundit këto gjana ma shumë nuk na duhen. Che me ne voglio per te jetuar. A te non mi affatto. Che me ne voglio per me jetuar. Perché il resto poi ci distoglie da Dio. Sepse pjesa tjetër na shkot nga Zoti. Preghiamo che il Signore per questa sua nascita nasca ancora nei cuori di tanti giovani, di tutti quelli che non sanno ancora che lui è venuto a salvarli, che lui li ama. E të lutemi për të gjithë këto tri që Zoti, që ta dinë se Zoti i dënë edhe ka arë për mi shpëtu. Perché prendano questa coscienza. Që të marrin këtë vetdije. Per non sentirsi inutili. Per mas moni gjuhë të kotë. E per cercare le cose essenziali nella vita. E që të përpiqen me bën gjëra thelbësore në jetë. Allora preghiamo per tutti quelli che non hanno fede o che hanno una fede troppo dubbiosa, troppo... Të lutemi per të gjithë ata që nuk kanë besim, ose që kanë një besim me dyshime. Che il Signore accenda nel loro cuore la luce della sua verità. Që Zoti të ndezë në zemrat e tyre dritën e të së vërtetës së ti. E della sua salvezza. E të shpëtimit të ti. A ti në qenë në qenë, u shenë të rafë të mërit, artë më rëtëri a jote, u bafu nisë a jote, si në qenë ashtu në tonë. Bukën tonë të përdiqme, na i repë sot, na i falë fajë tona, si falim ne i fajtore tanë, e mos në lërë të bjëmë në tëndim, por në liron nga i keqi. Amen. Falemi, Mari, hirë plotë, të zotim e ti, bekuar jetim për të gjisa gratë, bekuar fytë i bako të antë Jesusi. Shëtja Marina, në e hytë, lëtu për ne më katarët,
tashe në fil të vdekje son. Amen. Të falimi Mari, i plokë, Zotin i ti, bekuar i ti, bitë gjitha gra, bekuar fiti barko të antë Jesusi. Shenkja Mari, nana e hytë, lutë për ne më katarët, tashe në fil të vdekje son. Amen. Të falimi Mari, i plokë, Zotin i ti, bekuar i ti, bitë gjitha gra, bekuar fiti barko të antë Jesusi. Shenkja Marina, na e rrë, lutë për ne më katarët, tashë në fil të vdekjes tonë. Amen. Të falemi, Mari, fil plotë, Zotin e ti, bekuar jembi të gjitha gratë, bekuar fryti barku të antë Jesus. Shenkja Marina, na e rrë, lutë për ne më katarët, tashë në fil të vdekjes tonë. Amen. Të falemi, Mari, fil plotë, Zotin e ti, bekuar jembi të gjitha gratë, dhe bekuar fryti barku të antë Jesusi. Shenkja Marina, na e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, fil plotë, Zotin e ti, bekuar jembi të gjitha gratë, bekuar fryti barku të antë Jesusi. Shenkja Marina, na e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, fil plotë, Zotin e ti, bekuar jembi të gjitha gratë, bekuar fryti barku të antë Jesusi. Shenkja Marina, na e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, fil plotë, Zotin e ti, bekuar jembi të gjitha gratë, dhe bekuar fryti barku të antë Jesusi. Shenkja Marina, na e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, fil plotë, Zotin e ti, bekuar jeti në të gjitha gratë, dhe bekuar fryti barku të antë Jesusi. Shenkja Marina, na e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, fil plotë, Zotin e ti, bekuar jetimbi të gjitha gratë, bekuar fryti barku të antë Jesusi. Shenkja Marina, na e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Lartëjate të bire të shpirti shenjë, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Që aflemdoj në dërua të soja të kuar, në në e një. Zënë pa më katë të rjelëshëm, o Jezusim, në i falë më katë e tona, në shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qilë të gjithë shpirtra, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren të ndë. Nëna Jeruzalemit të ri, lutë për ne. Dërgo, Zot, apostoj të shajt në kishën të ndë, o provani hynore, besoj plëtësisht në ty. Të gëzimit të mendojmë Jezusin e dërguar dhe të kushtuar në tempullin e Jeruzalemit. Simoni e mori paraduarsh, falenderoi hyjin e tha, tani o Zot mund të lejosh të vdes, shërbëtori jyt në paqe, sepse me sytë e mi e pash shërbimin, dhe i tha Maris, edhe ty vetë një shpat do të ashpëroj shpirtin. Voglio pregare per tutti i sacerdoti perché sappiano presentare Gesù ai credenti e ai non credenti. Te lutemi per të gjithë meshtarët që të dinë t'ja prezantojnë Jezusin besimtarëve dhe jo besim dhe atyre që nuk janë besimtarë. E per tutti noi pure perché anche
anche noi abbiamo il nostro compito di diffondere l'amore di Dio e la parola di Dio. Edhe për të gjithë ne, sepse edhe ne kemi detyrë që ta përhapim fjallin e Zotit. Ati ynë që e në qilë, u shenjtërof temën ju, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na i jetë sotë, na i falë falit tona, si i fali me fajtore tamë, e mos në nërë të pjene të njëmë, por në liron nga i keqë, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shajtja Marina në hytë, lutë për me më katarë, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shajtja Marina në hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shajtja Marina në hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Marina në e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Marina në e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Marina në e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Marina në e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Marina në e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Marina në e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Marina në e hytë, lutë për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdiati të bjenë të shpirtit shenjtë, si ka qenë tashë në fillë. Shof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar, nëna e hytë, zënë pa më katë rrjedhshëm, o Jezusi, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qjellë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Dërgo, Zot, apostil të shajt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Që e gjetur të tretën ditë në tempullin e Jeruzalemit.
Çna bëre kështu o birë? Ja, ytadhe dhe unë të kërkuam plot pikëllim. A ju përgjigje, po pse më kërkuat? A nuk e dinit se më duhet të merrem me punët e atit tim? Kë mister më ka kryu koreshtje gjithmonë, thotësor Karmina. Io dico, se Gesù avesse chiesto a Giuseppe e a Maria, mi devo fermare ancora, cosa avrebbero risposto loro? Se passi io, perché sta fan Gesù se do mondo al prato in tempo, si do ti scimporgi Giuseppe e Maria? Io ero un ragazzo, 12 anni. A ishte një djalë 12 vjeçar. Io credo che loro non avrebbero consentito. Unë besoj se nuk do t'a kishin leju. E allora Gesù che sapeva che doveva avvenire quell'incontro con quella gente, si è sottratto alla loro custodia. Ah, atëherë Jezu si duke ditë se ata nuk e pranojnë, nuk do t'a kishin lënë, a shkput prej kujdesit tyre. A shlergu. Mi sembra così. Mund duket kështu, thotë Suar Karmina. Perché altrimenti non avrebbe un'altra spiegazione. Se për ndryshe nuk do të kishte një shpjegim tjetër. E poi anche questa risposta che dice Gesù, perché mi cercavate. Io mi viene in mente di dire perché eravate preoccupate. Edhe kjo përgjigje si ju thot prindërve, perché mi cercavate. Se më kërkuat. Pse më kërkuat? Do më thon pse u shqetësuat? Perché cercarle era normale. Sepse me kërku ishte diçka normale, me kërku Jezusin ishte diçka normale. Però essere preoccupati. Por me kënë të shqetsu. Quelli io secondo me gli rimprovera Gesù a loro. Per faktin se ata janë shqetsu, për këtë i qërto Jezus. Non sapevate che mi devo occupare delle cose del padre mio. A nuk e dinit se me duhet të merrem me punët e atit tim, jo thot Jezusi. Ebbene, che quello non è solo un lavoro dietro di Gesù, è un lavoro che vuole anche da noi, cercare la volontà di Dio e coglierla. Fatti me kërku vullnetin e Zotit, nuk është vetëm një diçka që i përket Jezusit, por na takon të gjithë neve. Me kërku edhe me kry vullnetin e Zotit. Adesso però vogliamo pregare. In modo particolare per tutte quelle mamme che hanno perso i figli. Tani dëshirojmë të lutemi në mënyrë të veçantë për të gjitha ato nana që kanë humbë fëmijët e vet. Che dia consolazione a quelle mamme che a cui sono morti i figli, è morto il bambino. Që Zotit ju japë ngushëllim në mënyrë të veçantë për ato nana që ju kanë vdek fëmijët e tyre. E luce, illumina questo dolore. E ti indriccioi në këtë dhimbje. E sentano vicino la presenza del loro figlio. E ta ndjejnë sa më afër praninë e birit të tyre. Ma vogliamo pregare soprattutto e anche per quelle mamme che hanno perso i figli, che vivono in un modo dissoluto nella droga, nel peccato, nel vizio, come diciamo in ogni angolo, senza una regola, senza una casa, senza una meta, senza uno scopo. Por dëshirojmë të lutemi edhe për ato nëna, që i kanë humbur fëmijët e tyre në forma të ndryshme, si që janë droga, bigjozi, e mënyrat të ndryshme, largimi nga familia, duke bërë një jetë të çrregullt. Ecco che Signore veramente dia loro la consolazione di riavere guariti i loro figli dal loro vizio, dal loro peccato. Zoti me të vërtet ju dhasht atyre besim se mund t'i shëroj ditë e tyre nga veset e tyre, nga mëkatet e tyre. Che possono riabbracciarsi e vivere con gioia. E të mund të përqafohen përsëri e të jetojnë së bashku me gëzim. Vuoi dirlo di nuovo in italiano, lo rispondiamo la francese. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Scendia Maria, luto per nem catar, taschen field vecchie son. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Scendia Maria, luto per nem catar, taschen field vecchie son. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Scendia Maria, nai hyd, luto per nem catar, taschen field vecchie son. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Scendia Maria, nai hyd, luto per nem catar, taschen field vecchie son. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Scendia Maria, nai hyd, luto per nem catar, taschen field vecchie son. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Scendia Maria, nai hyd, luto per nem catar, taschen field vecchie son. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Scendia Maria, nai hyd, luto per nem catar, taschen field vecchie son. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Scendia Maria, nai hyd, luto per nem catar, taschen field vecchie son. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Scendia Maria, nai hyd, luto per nem catar, taschen field vecchie son. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Scendia Maria, nai hyd, luto per nem catar, taschen field vecchie son. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Si facendo il Figlio e mostro taschen per Gesù, e Eto Sane. Sofla deruar in deruar, zoya dekuar, nanai hyd. Zampa me kater ilsha, o Jezusim, nai fal me kate tona, nashpeto prej fnake se ferit, e qojnë në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nana me fillit të mirë, luto për ne, dërgoz Zot, apostuj të shenjt në kishën tënde, o përmani hyjnore, me se pëtësisht në ty, të falemi mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta me të si mje shpresa jo, të falemi ty të therasi, një të shkretet, bite e vës, që po fshaj, po gjëmoj, në po qaj, në kërsheku plot me do, dhe pra pajtoria jo, ata sy të më shirëshëm të tu, si dhe prej nesh, e Jezusin të bekuarin, frytin e barko tën, pas kësaj shkretie në kalzo, o e dhim shmja, o e buta, o e mbla Virgjëra Mari. Amen. O Zot ki më shirë, o Zot ki më shirë, o Krisht ki më shirë, o Krisht ki më shirë, o Zot ki më shirë, o Zot ki më shirë, o Krisht ndjena ne, o Krisht ndjena ne, o Krisht dëgjona ne, o Krisht dëgjona ne, a ti prej qiellit hyj, ki më shirë për ne, biri shëlbues i botës hyj, ki më shirë për ne, shpirti shenjt hyj, ki më shirë për ne, Trinia e shenjt një vetmi hyj, ki më shirë për ne, shenjtja Mari, luto për ne, shenjtja nëna e hyj, luto për ne, shenjtja virgjra e virgjrave, luto për ne, nëna e Krishtit, luto për ne, nëna e Kishës, luto për ne, nëna e Hirit të hynueshëm, luto për ne, nëna e Kulluar,
Luto per me. Nana crete faster. Luto per me. Nana e paper luer. Luto per me. Nana e paprisor. Luto per me. Nana e dashor. Luto per me. Nana e mrekulueshme. Luto per me. Nana e koshilit të mirë. Luto për ne. Nana e krijuesit. Luto për ne. Nana e shëlbuesit. Luto për ne. Nana e Jeruzalemit të ri. Luto për ne. Virgjëra e nderueshme. Luto për ne. Virgjëra e lavdëruar. Luto për ne. Virgjëra e pushtetshme. Luto për ne. Virgjëra e mëshirshme. Luto për ne. Virgjëra besnike. Luto për ne. Pasqyrë drejtësie. Luto për ne. Selia e dijes. Luto për ne. Shkaku i gëzimit ton. Luto për ne. Visari për shpirtshëm. Luto për ne. Visari nderueshëm. Luto për ne. Visari zgjedhur për shpirtërie. Luto për ne. Drandofilia e mrekullueshme. Luto për ne. Kulla e Davidit. Luto për ne. Kulla e Fildisht. Luto për ne. Shtëpia e Art. Luto për ne. Arka e Besëlidhjes. Luto për ne. Dera e Qiellit. Luto për ne. Ylli i Mëngjesit. Luto për ne. Shëndeti të Sëmurëve. Luto për ne. Streha e Mëkatarëve. Luto për ne. Mbushëllimi të Pikëlluarve. Luto për ne. Ndihma e të krishterve. Luto për ne. Mbretëresha e engjëjve. Luto për ne. Mbretëresha e patriarkëve. Luto për ne. Mbretëresha e profetëve. Luto për ne. Mbretëresha e apostujve. Luto për ne. Mbretëresha e dëshmorëve. Luto për ne. Mbretëresha e dëshmitarve. Luto për ne. Mbretëresha e virgjërave. Luto për ne. Mbretëresha e të gjithë shenjtërve. Luto për ne. Mbretëresha e zënë pa mëkat të rrjedhshëm. Luto për ne. Mbretëresha e ngjitur në qiell. Luto për ne. Mbretëresha e shenjtës rruzare. Luto për ne. Mbretëresha e paqes. Luto për ne. Mbretëresha e thirrjeve të shenjta. Luto për ne. O qengji hyj që shlyen mëkatet e botës. Na falni, o Zot. O qengji hyj që shlyen mëkatet e botës. Dëgjoni. O qengji hyj që shlyen mëkatet e botës. Ti mëshirë për ne. Në mbrojtjen tënde, po ngasim o shenjtja nëna e hyjt, mos ne i përbuz lutjet ndër nevojat tona, por o virgjëra e lumë dhe e bekuar, na shpëto për herë prej të gjitha rreziqesh, zoja jonë dhe ndërmjetës e jona, me birin tënd na pajto, birit tënd na porosit, ndërduar të birit tënd na lësho. Luto për ne o shenjtja nëna e hyjt. Që të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, jep na ne shërbëtorve të tu, po të lutemi o Zot, ti gëzojmi për herë shëndetit të shpirtit dhe të trupit, e në për ndërmjetësi të së madhërishmes dhe gjithmonë Virgjërës Mari, ti shpëtojmë trishtimit të tashëm dhe ti gëzojmë i gazmendit të amshuar, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Luto për neshën Jozefi. Të bëhemi të denjë për përëndimet i Jezu Krishtit. O Zot, ti kemi në ndihë meritat e fatit të shenjtës në nësate, që të fitojmë ndërmjetësi të ti, qka nuk mund të fitojmë në gështit tona, që jeton e mbretëron për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Për qëllimet e Papa Franciskut, që Zotit i apë shëndet, ta mbush me shpirtin e ti të shenjt, e forcë për të drejtu kishën. A ti yn, që e në qilë, u shëtëroft e emri yn, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qilë ashtu në tonë. Bukën tonë të përdiqme, na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne i fajtore ta, e mos na lërë të bijem në të ndim, por na liron nga i keqi, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zotim e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, dashur fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, është tash për gjithmonë në jetës. Amen. Lutja për kanonizimin e të lumturuarve im Zot Vincenc Prenushi me shokët martirë. Trini e shenjt.
atë birë e shpirt shenjë, ty të qofshin lavdi, ndera e bekimi, që e ke dhuruar kishës së shenjë, të lumët Vincenc prej nushi, dhe 37 shokët martirë, si model besnikërie ndaj Krishtit, dhe dashurie të pakushtëzuar ndaj vëllezërve, të lutemi me përvojtëri, ashtu si që janë të lumë tashmë në qilë, dhe njohë të aniti lavdëroshve dhe këtë në tokë, duke në dhe një hirin që që shumë e dëshiroj, dhe që me dërmjësin e tyre të përbashkët, me besim të kërkojmë. Të kërkojmë një hirë për i Zotit në këtë moment, një mrekulli për ndërmjësin e martirëve të qenë lëmëtëruar të martirëve shqiptarë që të ndërmjën jetën gjatë regjimit komunistë në Shqipëri. Besojmë në ty, o Zot, artë mbretëria jote, amen. Ati që je në qelë, u shenjtërofte e mërjët, artë mbretëria jote, u bënë vullnesa jote, si në qelë ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jepë sot, na i falë fajet tona, si faljem ne fajtorët tanë. E mos në lërë të bijem në të ndimë, por në liron nga i keqi, amen. Të falemi, Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja, Marina, na e tytë, lutë për ne me katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, është tashë për gjithmonë jetës, amen. Në bekoftë të gjithë pushtetshëm, në ruaj për çdo të keqe, e në përcjellë në jetën e pasosur. Amen. Amen. Të mbyllim me një refren. Ty të japë lavdien dhe rozoti, ty të japë lavdien dhe rozoti, ti të japë lavdien dhe më bajos me gëzim, ti të japë lavdien dhe rozoti. Ju ndihmoft të gjithë, o Zot.